Gëbimin e qetë protestues do të përshëndes Gjemail Mustafa, antar i Kryesisë Lirës Demokratike të Kosovës. Përmet. Jemi të buar në këtë shesh të Bernit që t'ja baj me dje popullit Zvicrës ku policia sërbe ushtron genocidin e vërtet, se Kosova sot është i vetmi vend në Evropë ku dëshira dhe kërkesa për jetë, për njëri dhe për demokraci paguhet me ndjekje, me tërtura nga më të randat, me bugosje, me nënçmime me nga të ndryshmet dhe me vdekje. Nisoj si ne që jemi këtu, sot shqiptarët jenë të buar që të protestojnë në mënyrë të qetë, të dinitoze, edhe në Bonn, Paris, Vienë, Bruxelles, Stockholm, New York, Melbourne e vendet e tjera të botës. Pra kudo që gjendën shqiptarët jashtë vendlindjes së tyre, kudo që gjendën shqiptarët jashtë vendlinjës së tyre, kudo që janë mërgjimtarët dhe bashkëvetarët tanë, sot në të njëjtën orë, në të njëjtën ditë, si gjithë një viteve të fundit, me mendje dhe me shpirt janë në Kosovë dhe për Kosovën e pavarur, të lirë dhe demokratike. Të lirë demokratike. Në Kosovën që nuk ndalojnë dhe jojnë të po atë kur. Mirë pafshim në të vërën tonë të dashëm.